بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيبركت يارد بيتشينت أو شو مسألة اختلافية بيتعرض في خط نسا أشت نجيس أبو يو يعني فباس أبو يو وشو ميزة ديتعرض كان أنوك من ديمي سي يارد بيتشينت يعني نجيس ندرسا كان راني اختلاف نباستريمي نتط në disa detajet të pastrimit. Sa i përket pjesës së robës apo trupit, mendimi që, do të thotë, mendimi që ekziston për jargët e qenit që janë në gjis, atëherë do të thotë ai lan robën, mjafton një herë ose trupin. Ndërsa mendimi tjetër që ekziston se jargët e qenit nuk janë në gjis, do të thotë nuk ka ndodhur asgjë. Dhe secili nga këto grupe ka, do të thotë, mendimin, ka mendimin e tij të bazuar mbi argument. Kjo është çështje të thotë e vjetër tek dietarët e fikut dhe trajtimi i saj të thotë don pak kohë dhe ndoshta trajtim pak me nivel më ndryshë. Allahu Teala. Çen ka skuq kjo është atë. Jo, 7 herë është për enën. Ti mbytë për rrobën për enën, enën. Ajo është në argument të saktë që do thotë për enën duhet të lahet nivel 7 herë me ujë, 1 herë me dhe. Për enën nuk ka asnjë mendim të ndryshëm për enën, do thotë. Ka një mendim i cili bazohet në një hadith, po i cili nuk është i sakt 3 herë, do të thotë.